Dhe të regona, qysh është moti? Okej, moti sot është shumë i mirë, është me tjelë, po dalë pak po ja të regoj, nëse veç edhe interneti bënë. Koha është me tjelë, 35 gradë më do kështë ke sot, është shumë kohë e këshjelt, malet po shihen te për mirë, që t'ja u të regoj ndështë veç pak. Okej, që shumë po do këtë për momentin, Flora, ma saksisht radhimja. Unë gjendëm në radhime, ku këto, gjatë fundjaves, ka pas ekstrem shumë turist. Që ka vlenë të përmendet është se ka pas ma shumë turist nga Shqipëria edhe të rajonit. Nga Kosova nuk është që fort e kovrej që ka pas. Gje, u konë full kjo plazh, unë saksisht ndodhëm të plazha Bojo, një ndër më të mirat këtu në radhime. Sot gati. Po, kjo më bani përshtypje Lindrit, sepse duket sikur po. Numri i vizitorve në këtë plazh që nga i vogël, por ti pos kësaj, po besoj ke pa edhe vendet tjera të Shqipërisë, kështu që tregon përgjithsisht që është atmosfera atje. Atmosfera është shumë e mirë, po vrejhet është që veç sezona ka fillu edhe masaksisht gjatë fundjavës, po ka ma shumë turist. Edhe gjatë javës tani po boshatizet, po mdogës Shqipëria. Amo, glenë të cekët se turist ka mjaftë shumë. Edhe në kufi ka pas bajegi shumë. Nëse veç interneti fillon me ratë të regon, që mos në shku pak ma largë. Për të vendet tjera, nuk po mëj me të regu sakë se unë jam marrë direkt në Vlorë. Ndërsa këto plazhet e Vlorës, sigurisht që janë të ngushura me turist. Për vendet të tjera, nuk po mëj me tonë sakë se qysh është, po me siguri mas edhe është, do është ashtë në gjinë, nëse mas e është pak ma ofër Kosovës. Mundet në post turist pak ma shumë. Po, zakonisht këto vendet si që janë durë, si Shëngjini, Velipoja, e vendet e tjera, janë më shumë kosovarë, te kësa pjesa e jugut të Shqipërisë vizitohet më pak, veçanërisht numri madhi tyre është, po mduket, gjatë muajit gusht, atëherë kur rini janë mas të madhe frekuentën jugun e Shqipërisë. Sigurisht, dhe që avlejt të cekët është se tash për tash shmimet kanë qenë pak më të lira, përshka kështë edhe sezura veç nuk ka fillu, po prej një korri për besoj që qmimet veç ka në rrit, sepse këtu ku jam të nejtone, e kum pagu pak ma lirë tash, e kur pyta për kohën e kërë sezonën, dhe me thonë korrek, saksisht për ty, të regun që i shtrejtojnë pak qmimet sigurisht për turistet në kohën e... Kështu bëjnë zakonisht. Po i ndëgjoj edhe muzikën, atmosferën, e po që është e vërteta, po të lakmoj shumë që je momentalisht atje. Këtu ka pas atmosferë që te për të modhe, ka pas te për turist, të cilë jem knash me muzikë, jem knash me ujin, që ka vleni me të cej këto është uj është te për i mirë. Normal, është jugo me zalë, po mërena ujë është me... Po këtu është me gurë, e mërena është me zalë, edhe ujë është paper in zetë. Kjo sen është shumë të më knaqë, se zakonisht në ullqim kur kesh, ke pak fëtoftë. Ujë do me thonë, më kanë veç në ashtë 2 cm në zetë, e kanë të akëllë. A këtu, ujë e te për in zetë, që donë muj me provua me hi pak, e me tregu që nuk e përqetë na. Hajde dhe shoj ma përqetë dhe shaju. Ollin drit na unal interneti. Ajo. Ktheho, ullu pak, ullu reatohu dikun edhe hajde se përdu pak me bisedu diqka me ty. Po, mos me no atelin,
që nuk e kom përgatit trupin për sezon që kom vesh ma icu. Jo, jo, po besoj, po besoj veç e ke përgatit, po tash lindrit të e përmende malin e zi, edhe vendet të tje, ke qenë gjatë javës të kalume, tregona, qka kanë me pas rasin me pas shikust, qa keni realizu, edhe qysh ka qenë malin e zi tash pës Shqipëris që nga dhe këto informata, qysh është malin e zi përgjithsesh këtë vetë? Ok, përgunder që këtu ka marrë me familje. A kështë që i katë mira po pysin nga regjia? Që të bërmi pat, po pat këtë cimë shku krejt, të menu që kom koha, për din me hi laf me nga i kom, po... Jo, vako ka ma e lot. A nuk qenë hala, nuk ishë të pilu. Kanë thonë punën e sotit nëse le për nezër, kur që qeq? E sakt, ashtë, po të qysh me prendre. Tash më s'pja bëj mamit një nusë, të shpoj jasë. Zdejzish. E djem të mira, kesh po pysin? Djem. Fjerin ti po pyt ma saksish. Djem, nëse që ka pas, dhët me pyt edhe shekin. Ajde, qka keme nasil për këtë vetë nga tje? Për këtë verë? Po, për këtë verë, onë kom qëndru për 5 ditë në Ulqin, edhe ku i kemi gjithë në ndarje interesante, storje shumë interesante që besoj që dikush në Kosovë i ka bo, është e kemi trajtu temen e plazhave nudo, ku edhe onë e kom shku, se a jom hi nudo, a nuk jom hi, me të dëshjet. Më si të regoj storjet krej që a i ke realizu, veç për gjithësesh, se veç kur ti shenë të vë, dika, tu i bo dikush. Ashtë qare. Rera, ti veç tu i qëtoj që shtoj qëtoj. Po, veç që këna bona, edhe zvesaj që mu i në bo. Êshtë e vërtet, krej të sanet që pi bojnë mas neve kërkush si nasë më mundet mi bo. Pa marësish për pjekjeve. Po, di apo jam të gëzim shëma jo. Ulqini, qka e mora vesh në informacion shumë të sak nga drejtori turizmit, ke që prej ne korrikut ka muhjek edhe taksa turistën nga Kosova, dhe dere kryet sezona besoj, nuk e kam të sak, a dhe kryet sezona mirë, po e kam të sak që prej ne korrikut ka muhjek taksa në Maltëzi. Ulqini ishtë përgatit për turistët, ulqinakët me mikëpritjen e tyre, drejtën thëmë, nuk është që kom shku ma heret shumë në Ulqin, po mikëpritja që nga kanë bo, ku konë nivel tjetër. Dhe du mi falëndërua dë shokë që i kina bo atje, unë me shekin, dhe ata nga kanë tregu paga shumë rreth Ulqinit, me drejtorin e turizmit kemi bisedu rreth përgatitjeve, përgatitjeve që shimë bo, sigurisht edhe hotelet jam përgatit për turistët, e shumë që do të shkojnë në Ulqin. Po Ulqini, fakt që kena menuna që është vishme plazh, e kish edhe bukurit të saj natyrore, të cilat mujnë mi pa në storje tona që i kena përgatit, edhe mujnë mu inspirua me shku me i vizitu ato vende. Qka thëm tjetër? Me shekin jena knash, po ma shumë kena punu. Qysh është ajo Netflix and chill, na kena pas work and chill. Jena knash edhe kena punu dy atë bashkë. E po kuko ma mirë se me u knaqë edhe me punu. Lindrit, falimderit shumë që nasole këta atmosferë nga Shqipëria. Përshëndeti të gjithë familjarët prej anës tonë. Kërkoj u falje që të kena marë pak shtu ko prej tyre. Shpeq, kur gjo. Ajë se një darë këtë kemë në ashtë apetëje. Kur vini në Kosovë. Se pak ma lirë. Në ashtë qare. Të daj fast food. Jo, që ashtu horë nuk bona veç ma lirë ma qatë. Falemderit shumë Adelin, ju përshëndes në juve në studio dhe shihemi nesër. Shihemi nesër, Lindrit, falemderit shumë për këtë lidhje të drejt për drejt. Keq kur gjo, ju përshëndes, kaloni mirë. Tung, tung.
Ishte lindriti nga Vlora, me qëras nga tregoj për gjithësisht për atmosferën atje, paka shumë për kushtet që i presin të gjithë vizitoret që kanë vendosë për me shku në Vlorë, e po ashtu edhe për ulqinin dhe malin e zi për qëtësisht, storit cila do të keni rastin me i pa gjatë emisionit të verës që do të kemi në muajnë korek. Tash po kalojmë në diçka tjetër, me muzikë, arktem, quiz, e lojra të ndryshme u shënua edhe këtë vetë.